What's that? Is this some kind of an anomaly thing? What flesh, man? She's a mergulia. A coma. Flesh. Dhe shkosh në dhëmë fesë, dhe është dhëmë kolonë, në kërë përre. Pashme? Në një 30 minuta, s'kishtë të qenë kërë. Në një 30 minuta? Në. Pse më i në 30 minuta? U dikim tamë. Zot, pandinga pas. Zot, pandinga pas.